Për shëndet e miq, mirë se u ritakuam në kanalin tonë Shije dhe Shëndet. Sot kemi vendosur me ju të ndajmë një recetë tradicionale shqiptare. Sot kemi vendosur të gatuajmë fërges. Fërgesa është padyshim një ndër gjellëra tradicionale shqiptare, e gatuar në mënyra të ndryshme, nga treva të ndryshme, ajo gjithsesi shijon vërtet. Për të përgatitur fërgesën, ne kemi marrë një specë të kuq, një specë jeshil, 3 kokra domate, vaj ulliri, një lugë gjallë, trumz, piper të kuq, hudra, 4-5 thelpin hudra, gjithashtu dhe kri. Do të nisim me përgatitjen. Si fillim, do të presim specat. Ja, pra specat i kemi gati. Domatet do t'i qërojmë si fillim nga lëkura. Pasi t'i qërojmë lëkurën, do t'i presim në pjesë të vogla, në këtë mënyrë. Domatja është mirë të zgjidhet mjaft e pjekur. Domatet mund të grihen në këtë mënyrë, por mund t'i grini dhe në rende ose në mikser. Nisim me përgatitjen. Si fillim, në tigan do të hedhim vajin e ullirit. Pasi vajina është ngrohur, do të hedhim si fillim për të skuqur specat. I hedhim pak kripë dhe do të skuqim specat për të paktën 5-7 minuta në zjarr të avash, për arsye që specët gjatë skuqjes mos të marrë vjetje. Është koha të hedhim hudrën. Pasi i kraudisëm mirë speca, është koha që të shtojmë domaten. Pasi hudhëm domaten, këtu qëndron dhe sekreti,
pasi ne do të shtojmë një luk të vogël me sheqer. Kjo gjë bëhet për arsye pasi domatja ka tepër aciditet dhe sheqeri e ndihmon. Që përgesa mos na dalë tepër e thartë. Do ta trazojmë dhe do ta lëmë sërish me kapak të mbyllur për 10 minuta. Pasi e lëmë dhe 10 minuta. Është koha të shtojmë rizën. I trazojmë. Si hodhëm gjizën, e regulojmë me kryp. Me. Me erza si pak dëshirës. Pak piper. Dhe gjarpin. Dhe kështu, si që është, du të vendosim në fur për 3-4 minuta. Dhe më pas, përgesën e kemi gati për të servirur.